Në kuadër të aktiviteteve për nder të 11 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, është organizuar program kulturor me nxënësit e tre shkollave të gjimnazit nga Gjilani, Lezhë dhe Struga. Për organizimin e këtij programi artistik është përkujdesur profesoresha e muzikës së gjimnazit Zenel Hajdini në Gjilan, Arta Haziri Nuhiu. Në këtë program artistik morën pjesë edhe drejtoresha e gjimnazit Hydajet Lezhë nga Lezhë, Ylka Çuku, si dhe drejtoresha e gjimnazit nga Struga, Besime Jonuzi. Pos këtyre, prezent ishin edhe kryetari komunës së Gjilanit Lutfi Haziri, drejtori arsimit komunal Nazim Gagica, komandanti stacionit policor Alban Ramushi, ish drejtoresha e gjimnazit Gjulishene Berisha, si dhe mësimdhënës nxënës e qytetar tjerë. Mirë po në program nuk ishin marrë pjesë nxënësit e gjimnazit të Strugës, por programi u realizua nga gjimnazistët e Gjilanit dhe të Lezhës. Drejtori i gjimnazit Zenel Hajdini në Gjilan, Sami Hoxha, në fjalën e tij ka përshëndetur të gjithë të pranishmit dhe shprehet i lumtur për organizimin e përbashkët mes nxënësve të tre gjimnazeve nga tre troje shqiptare. Jemi këtu për të shkuar se shqiptarinë kemi bashkë. Jemi të bashkuar sot për të dëshmuar se po rritemi, po afrohemi, se po bashkohemi, vërtet po bashkohemi. Në këtë fest ditë lindje të Kosovës, gjimnazet tona paraprin ëndrën tonë të përbashkët, ëndër të cilës tashmë i lexohet shpresa e besimit. Të nderuar vëllezër e motra, të dashur nxënës, i nderuari kryetari komunës. Përbashkësia jonë është më shumë se simbolike, më shumë se ndërruar është realiteti që na mbush me dashuri për njëri tjetrin, që na bën krenar për të kaluarën nëse në gjithë historinë tonë na bashkuan dhembje, sot na ka bën bashk festa jonë e madhe pavarësia e Kosovës. Ylka Çuku, drejtoreshe gjimnazit Hydajet Lezhë, me këtë rast tha se sot është një ditë e veçantë për shqiptarët e të gjitha trojeve. Në këtë ditë, që është dita e 11 vjetorit të pavarësisë. Në këtë ditë ne bëm përsëri një bashkim, një aktivitet dhe një event të tillë kaq të veçantë. Kujtoj vitet e para kur erdhëm për binjakzim. Dhe për këtë dua të bëj një përshëndetje të veçantë për ish drejtoreshën e gjimnazit Gjulishene, që u tregua në ato momente pranë nesh që të bënim një binjakzim të tillë. Po ashtu edhe drejtoresha e gjimnazit të Strugës, Besime Jonuzi, në fjalën e saj tha se ndjen keqardje për mos prezencën fizike të nxënësve nga Struga, mirë po thot se ata janë të pranishëm në këtë program artistik. Drejtoresha Jonuzi me këtë rast i ka dhuruar një piktur gjimnazit Zenel Hajdini që paraqet qytetin e Strugës. Do t'ju prezentohem si përfaqësuese e Strugës ose e doktor Ibrahim Demos gjimnazit, njëri nga nënshkruesit e aktit të pavarësisë të Vlorës. Prandaj edhe Struga ka pjesë në pavarësinë e Shqipërisë edhe të Kosovës. Një pjesë e madhe e kolegëve të mi që janë këtu, me siguri tash i ka kapur nostalgjia, sepse ato i përkasin studentëve të Universitetit të Prishtinës. Unë nuk dua të them shumë fjalë, dua vetëm t'ju uroj pavarësi. Edhe drejtori arsimit komunal Nazim Gagica tha se është krenar për qytetin pritës që këto tri shkolla gjimnaziste po marrin pjesë në një organizim të përbashkët për të shënuar 11 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Nxënës të dashëm, ju falenderit shumë që realizuat këtë takim, këtë vizit just in time, në kohën e duhur, në vendin e duhur dhe atëherë kur kemë pasë më shumë të nevojë. E zgjodhët vendin e duhur shkollën Zënel Hajdini, shkollën që nxjerrjen serike të kuadrove e ka bërë permanent si në fushën e dijes, shkencës, artit dhe
kulturës dhe ka kriju autoritete mbizotruse në nivelin në makromjedisin edhe politik, edhe shkencor, edhe kombëtar. Ndërsa kryetari komunës, Lutfi Haziri, ka përshëndetur tre drejtorët e gjimnazeve dhe ka falendëruar ata për këtë bashkëpunim. Ndërko Haziri ka shprehur edhe solidaritetin e ti për familjet e të aksidentuarve në magistralen Tetov Shkup. Mundemi me uru gjithmonë që këtë bashkëpunim që Zena Lajdini të gjimnazën e Strugës, Lezhës, dhe kërkesën e juve kur vërtetni me ovacione për Shqipni etnike, atë e boni ju. Dhe atë të realizoni vetëm ju, sepse ky bashkim de facto pëndohë, në realitet pëndohë, dhe sonte, sot pëndohë mund gjilanë. Sot pëndohë mund gjilanë. Në ambetet neve të tjerve me shty që me largu barierat e bashkimit. Ndryshe, programi artistik në përkujdesin e profesoreshës Arta Haziri Nuhiu ishte i pasuruar me këngë valle të shumta kushtuar festës shtetërore pavarësisë së Kosovës.